kërkesat për Kosovën, cilat janë? Pak ma shqip do të më thonë, ma para aktit kryin miqit. Ma shqip na e pam në këtë fushatë zgjedhore gjitha partitë politike, pa dallim as njona, luginën e presheut disi e patën një ndër temat të rëndësishme, por ishte pjesë e fushatës zgjedhore. Po. Unë shpresoj që edhe këto që do të bëjmë pozitën, edhe ato që do të mbeten në opozitë në qeverinë e re, këtë vullnet dhe sensibilizim të luginës Preshevës që e përdorën fushatës zgjedhore, ta shëndrojnë në një program qeveritar për luginën e Preshevës. Obligim shtetar. Normal, duke gjithmonë, duke pas një bashkëpunim, një konsultim, edhe me strukturat politike në luginë Preshevës, sepse ato më së miri e dinë se çka nevojit edhe çka duhet atje. Prandaj thashë edhe pse mos më qenë pjesë atë dialog në përfaqësues. Me qenë se kemi zotimet e gjithë liderëve të partive politike për luginën e Preshevës, është koha që ato zotime të shndrohen në një program qeveritar, një program me një buxhet konkret, një program i cili vërtet do të japë një shpresë të re luginës Preshevës. A pritnimi ju thirr këta, a do nemi insistu vetëm me kriju takime me përfaqësues politik të Kosovës? Po mirë, tash na duhet presim se si do të zhvillohen ngjarjet e rreth krimit të qeverisë së re, sipas presim certifikimin e zyrtar të rezultateve, por në cilësinë e shefit të, sepse unë jam kryetari i grupit të vetëm opozitar parlamentar. Po. Tre deputet shqiptar, tre bosnjak atje. Unë do të kërkoj me kryeministrin në rinjë takim, do të kërkoj me lën kuadrat subjekteve politike dhe natyrisht do të insistojmë bashkërisht që gjithë këto që i tham të jenë pjesë e agjendës së qeverisë. Ajo në 7, ajo në 10 prioritetet e qeverisë nuk e di se cila do të jenë, por që luina Preshevës jetë një ndërta. Po kërkoni? Po kërkojmë. Këta po na dëgjojnë? Besoj që ndëgjojnë, besoj që jemi në frymën e gjithë asaj që gjithë kryetarët e partive politike kanë deklaruar, edhe në fushat, edhe faktikisht para fushatës, dhe se do të kemi përfundimisht një konsenzus politik këtu në Prishtinë, që luina Preshevës të jetë një ndër temat dhe një ndër prioritetet e shtetit Kosovës. E pse na duhet homogenitetin e shqiptarëve? Po na duhet një konsenzus politik për temat saktuara. Dhe ai konsenzus politik natyrisht kërkon jo vetëm përkrahjen e pozitës, por edhe shtytjen që duhet ta bëjë opozita. Është karakteristike shajpë në kufi, s'kam qenë kurrë në Luginë, në kufi ka rast të kryer dy shqiptarë, edhe të ne ka Kosova policia kufitare. Po. Ka rast të kryer dy shqiptarë, edhe ka Kosova, edhe ka Serbia. Ka rast të kur andejnë shqiptarë, këndejnë sërb? E dita në këto, po i pati je ma shumë shajpin. Kur del për Kosovës, njëllë, Serbi, polici, jo në kutin për shëft, njëllë, shqiptari. Qështë silën? Projekti, unë e përmenda disa projekte që janë realizu në fazën fillestare pas përfundimit konfliktit në Luginë Preshevës dhe projekti i ndërtimit policisë multietnike, që ishte për qëllim integrimin e shqiptarëve në forcën policore lokale, është një ndër projektet më të rëndësishme që është realizuatje. Po, janë policia, shqiptarë. Ata janë. Problemi është se nuk ka pas program tjetër që të zavendësohen vendet e atyre, që qoftë kanë lënë punën, kanë shku në dikush, kanë shku jashtë, qoftë se për arsye të ndryshme janë larguar nga puna, dhe nuk ka pas asnjëherë më program tjetër shtetëror për plotësimin e atyre vendeve. Dhe ky numër po paksohet, por megjithatë ka shqiptarë që punojnë edhe në vendkalimin kufitar, punojnë edhe në policinë lokale, jo në gjandarmeri. Pse, nuk po dallimi mes policisë dhe gjandarmerisë atje? Se policia lokale operon në komunat e tona. Po. Bujanovs, komandanti kush është? Komandant në Bujanovs është serb, në Preshevë është shqiptar. Nuk kemi arrit që këtë ta bindim Serbinë që të komandanti lokal të jetë shqiptar, sepse shumica popullsisë janë shqiptare. Në si moment këtë s'kemi arrit. Gjandarmeria është një forcë speciale policisë, e cila një ndër detyrat e veta e ka dhe luftën kundër, si që thojnë shpesh në Serbi, terrorizmit, dhe nënkuptohet të terrorizmi shqiptar. Në atë uniform dhe me një ide të atyllë politike, asë që ka pas do njëherë një interesim, por asë që ka interesim nga edhe nga rratë të shqiptarët jenë pjesë e asaj. Asë që në sigurisht, vishë bofshin më vesh gjandarëmi një kata, dëshë s'ka, po dhe, shërbim është rakë mund nuk ka. Jo, shërbimi është profesional, shërbimi është profesional, po ka proces rekrutimi, që do të thot evidentimit të rinjëve të moshës 17 deri 20 vjetë, që evidentohen si rekrut, por... E kryjnë rekrutimin, apo jo? Jo, vetëm registrohen, por shërbimi ushtarak tash është profesional dhe me paget. A ka shqiptarë në ushtrinë e servisë? Shqiptarë? Që ka kryjnë rekrutimin ushtarak? Nga Luina Preshevës jo, nëse ka nga shqiptarë që jetojnë për servisë, nuk di. Por nga Luina Preshevës. A keni kontakt me shqiptarët jashtë Luginës Preshevës në teritorë servisë?
kemi kontakt, kemi kontakte me numër të caktuar, jo me shumë ndoshta, por ajo që është karakteristike se gjithmonë ne kur garojmë në zgjedhjet parlamentare, mm-hmm. e garojmë si parti prej 2007, tash kemi garuar si koalicioni partive politike shqiptare, mm-hmm. dikund prej 2000 deri në 2500 vota i kemi që i marim nga komunat jashtë Luginës. 2000 deri në 2500 vota. 2500, do thot nga në çdo komunë në Serbi, kemi ndoshta 3, 5 vota, 10, Beograd, Novi Sad, Subotic ka më shumë, që do të thotë se koncentrimi i shqiptarëve besoj në ato komuna është i atill, që orientohen që ta votojnë një parti politike shqiptare. Ka të kyçur edhe në për institucione, apo, se s'po të më thonë që është puna, ka dhe bukpjekës shumë atje, po ka dhe në për institucione, ka dhe në për spitale me siguri. Në spitale, ndoshta mund të ketë raste të caktuara, mund të ketë në institucione komunale, por nuk di tash raste individuale, nuk jam i njoftuar sa ka, por ka njerëz që kanë bizneset e veta që ushtrojnë atje, e që shpesh herë keni pa për shkak toneve raciste dhe fushatave raciste që ndodhin. Në për Serbi, kujtohet ai rasti i lojës futbolistike Shqipëri, Serbi, që patën edhe dëmtim të pronës dhunë fizike ndaj shqiptarëve në për shumë qytete të Serbisë.